pisht në gotën e Avzinelës, dhe më thonë të ndërtojsh karakter, të ndërtojsh qëndrueshmëri, pa e përsi, që askush mos të mposhtë në jetë. Peti shalla 2 sene që të? Kjo është ora e Avzinelës, cilën e kam mbajtur gjatë gjithë kohës. Nuk punon më, bile shkova sot për ta rregullu, por i kishte disa engranazhe të thyme nga përplasjet. Sipas atyre teknikëve ishte përplas. Imagjinoj, domethënë, është një orë të paktën 40 vjetër e mbajtme, edhe është e pushuar. I ka ngel ora 12. Çish të ra ndorë kjo aty? A ka ndonjë tregim që fshihet pas saj ore, apo s'do me na kallëzu apo qysh? Do e kallëzoj deri diku. Hajde. Si duket, mos me fol me emra se nuk jam i sigurt s'kam qenë aty dëshmitar, por nga ata që e kanë ble, ja ka dorëzuar këtë orë familjes vet. Dhe familja vet e ka shit. Ja ka shit dikujt. A këta që kanë varë, ja kanë dorëzuar orën e Favziut familjes vet. Po, me gjithë disa gjëra personale. Me gjithë, okej, atë çata e kanë shit këtë orë. Ja kanë shit dikujt. Për arsyet e tyre, nuk mund të gjykoj se nga varfëria, nga varfëria, arsyet ndryshme, edhe që edhe ajo, nëse s'kan mund me e pa. Kanë pas një barë ata që e kanë shit. Por nuk s'du t'i futem atyre. Dhe personi që e ka ble, kjo është jashtëzakonisht shumë njerëzore, domethënë çfarë ka bë, Kuksian është edhe ai. Personi që e ka ble, ja ka dhuru dikujt. Ai që ka ble, ja ka fal dikujt. Po, e ka ble me parë, ja ka dhënë fal. Dhe kjo takon ty. Okej, ka kthy prapë te dikush. Veç mos ta bleje dikush tjetër, se ndoshta dikush tjetër s'kish me ja kthy. E ka ble ky, a kupton? Okej, kuptova. Çaj ta ka dhënë ty? Ai ma ka dhënë mua, se më ka thënë se ti që ke bë një film ku e përshkruan jetën e Avzinelës, duhet ta mbajsh ti. Okej. Edhe jam krenar që ta rregulloj edhe ta bëj të hece prapë, sepse jeta e tij vazhdon, edhe ëndra e tij vazhdon për ta pasur Shqipërinë vërtet lirë dhe demokratike, ndoshta në një ditë edhe me respektu edhe veshjen kombëtare. Se vetëm ajo ka ngel pa u bë. Kishat e xhamiat janë liru, ajo privatizimi, kolektivizimi është heq, çfarë ai nuk i duronte. E vetmja gjë që ka shpëtu dhe nuk rregullohet, ndoshta është një gjë e pandrejshme në gjithë shqiptarët, është veshja kombëtare që po shkon drejt zhdukjes. Po shkon drejt zhdukjes me ndonjë direktiv prej qeverive, apo me neglizhencën e zakonshme shqiptare që vlerat tona të vjetra më u harru, më u gjujt. Po kjo është shkatrimi i identitetit ton kombëtar, është detyrë, edhe pjesë e saj është edhe plani i Çubillovicit. Dhe nëse ne nuk kemi tradit, nuk kemi DNA, ne nuk kemi ndjenjë kombëtare. Nëse do të investosh në një popull, mos mbill misër e gruar, por mbill arsim dhe kulturë.